Ish kon njoni dhe kish pas punë të fort mirë. Male, sene, i vishin musafire, i vishin jarone, miqe, edhe i pritke mirë. Po, se qysh u bo puna edhe ra me sene, mas një kohë. Edhe s'pi vinë, miqt as shokt as hiç as, nisi pak mu idhnu edhe, dikur çka boni, tha du m'i thirrë, tha tonë, çka i kum pas miq e jarona du m'i thirrë në sobë. Dhe i thirri erdhën aty, në odë burrë. Edhe e mur sofrën, e shtroi para tyne. I mur do tepsia, do sahona, do lugë, i qiti aty, filxhanat kafese. A p'i shihni, tha qëtu? Tanë qëtu, tha jenë konë, tha kur, kur vishit, tha më nejte, më nderojshit e. E tash, tha, Çka u bo, tha, që s'po vini? Kjo, tha, po shihet që më paset pa dash, tha, veç për më hongër e më pi. Veç hatri qëtyne. Edhe plotësisht me ven. Se është ajo fjala sa pata qura, qurona, pata miq e pata jarona.